22 vjeqarja nga Kenya, Gjoja Joko, është ndarë nga jeta këtë të hënë, gjash muaj nga dhuna barbare që pësoj në Tiran, ku kishtë ardhur për të punuar në një kazino. Ishte data 14 gusht e viti 2022, kur shoqet e saj bënde denoncimin në, në polici për shdukje dhe më pas e reja, u gjenë në gjendit e rëndë posh banesës e saj në rrugën Pandeli Evangeli, ku jeton të bashk me disa vajzat të tjera. Asaj u dhanë dima e par mjekësore në spitalin e traumës, ku ushtrua në gjendit e rënduar shëndetsore, dhe u trajtua deri sa më 25 janar të këti viti, u dërgua për mjekim në vendlinjen e saj në Kenya, teksa kësa ndodhe e pavedishme dhe në gjusë më koma. Në u denoncua publikisht nga mamaja e saj, Rutha Bongo, e cila pasi u njoftua nga pundhënsit e vajzës mi gjarjen, kërkojnë nga autoritetet zbare nëse vërtetës dhe zbulimin e autorit. Policia e tiranës mundi të reagoj zhurtarish për njarjen tre muaj me vones dhe vetëm pasi detajet e rënda u zbulua në media. Në një kokur nga kjo institucion, raportoshin edhe krimet më banale Funksionarët e lartë të policisë nuk siaruan kur sepse nuk informuan në ko duke hedhur hi e dyshimi mbi arsyet e vërteta sepse unë bajt e fshet njarja. Më datë 14.8.2022, një shtetëse nga Kenia ka bërë denoncim për humbje në kontakteve me shoqen e saj, shtetësen J.A. 22 vjeqë nga Kenia, banuese në një banes me qëra në rrugën Pandeli Evangeli, e cila më pasu gjetë pandjenja në afërsi të banesës e saj. Në lidhje me këtë rast, shqarojmë se Komisariati i Policisë nëmër një ka vlerësuar denoncimin e bërë dhe ka reaguar në kohë. Në përfundim të veprimeve të para hetimore për këtë rast, janë referuar materialet në Prokurorin për Anjukatës së rethit gjyqësor Tiran, e cila ka registruar procedimin penal për veprën penale, plagosja rënd me dashje. Vetëm një muaj më parë, dy përfajsuës të ambasadës Kenianë në Romë zhvilluan një takim me shefin e komisariatit nëmër një në Tiranë, ku kërkuan informacione në lidhje me hetime që po kryen për njarjen, si dhe nëse autoritetet shqiptare kishin identifikuar autorët. Dosja fillimi ishtë registrua në prokurori për plagoset të rënd me dashje, por më pas ju rikthu e sërish policis për të plotësuar, qka deri më tani nuk ka as një person të arrestuar. Referuar dëshmive, 22 vjeqarja për dhunuar dhe hedhu në katë i dytë i banesës, ku për e thanë dhe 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 ku konstatohen mos përputhje mes deklarimeve të tyre dhe pamjeve të kamerat të siguris në zonë. Të pyeturit janë shoqe e dhomës së 22 vjeqares, kolegët nga stafi kazinos ku punonte, mishte saj, mjeku ambulancë si dhe shoferi që e transportoj në rezidencë pa pakor pas në gjarjes e rëndë. Në të gjithë skemën në rindërtuar të njarjes, mbeten ende shumë pik pyetje që grupi e timor duhet i përgjigjet.